pardon. Gërim, a nuk mund ta thosh? Ti po mendon gaxhi ti më patriotë jeni Kosova? Fakte. Edhe vetë në mënyrë implicite. Jo vetë në mënyrë diplomatike. Po dhe implicite. Ja ku kemi diplomatin këtu, na tregon si flas. Edhe xhosat janë shumë ndoja që atë sul me kanë bë, ta themi kështu, shoqata patriotave shqiptare nga Xhakova. Po ato normal që e ka bë, na ekstremist potencial i mirë organizuar i me i servis potencial po potencial po, okay. Ama potencial mbi 90% kushtet edhe derimin jo na grejt që të mujnë jo me thonë institucione duhet me konferencën shkatoj na edhe mujnë me thonë edhe mujnë me anjë dush po na mujnë me thonë institucionet nuk gudzojnë me thonë ato duhet me bazunet se duhet me apojt në halin shumë koreksis politike se që ndu me që në shtati përgjetëshë sepse institucionet e mia duhet të qenë të përgjithshme. Ne këtu jemi të papërgjithshëm. Unë nuk citoj provokon punëtetit zoti i Gashi, po çta? Unë edhe me gabush, na edhe me pabush ka të gjitha zyrtare edhe çfarë flasë. Ose ju son të them, ju edhe me gabu nuk bëhet nomi. Institucioni që gjera more, kur ti je ministër duhet me mot. Zoti i Gashi më harë. Në fillim të misionit ta akuzoj opozitën, tha i konvenon opozitë. Po. Se ky i din krejt. Domthon, unë nuk e di, e gashi i din këtë punë. Aulan. Morë edhe me të gashi, problemi është që se tili, se tila fjol, se tila fjol në portole, në studio, në gazet, në koment, në opinion, në opozit, që e cenon, e kritikon politikisht, këj ministrin është me se vin, që kjo është përdo me honë zoti gashi. Jo. Që to përdo me honë zoti shpa jo. Jo, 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 së shështë. Nuk është kjo është interpretimi. Se këtu unë e 45 politikisht fejes, po, a, kjo është, po, kush për të analë, vysh më zbërtet. Kush për të thotë, po, ty me me thonë, po, ty për të të palidhje. Po, mirë, po, në regull, alil. Zim një kumtesat, ti të manxukës, citoj e takë. Sa e citojt ministrit mbrapsht? Jo, kumtesën, si me duke citojt, e me duke prit konferencën. Po mi ju dhe... Po se citoj vise, e do da kemi direkt. Po kjo e din përpoha që ato me thonë. Pas pak zonë. Kosh e din para se me fëllaj. Zoti Kurti, pëse gashë e jenë koordinim? Që sa folla me tonë telefon? Ata që unë. Prit pak se në zonë jam një tru. Ate në gjysh kjo është përmet që sharoke, po nuk e... Nuk e kam unë me Halilin, do të që të mirim i veshë, nësë jam Halil me personalizu dhe me ofendu. E ka drejten e Zotit, bilë së paku, për drejten... Jo, me ofendu se keni drejten asë njeri, se se keni... Për drejten, unë nuk binë atë nivel. Për drejten e Halilit, me e thonë ato shka me ndonë, qoftë edhe ajo gabim, ose mos pajtime, unë jam i pare që e mbroj. Qa për me ditë Halili ato, kështu nuk e kam unë kur gjo personale me Halilit, edhe se jam kamina. Kur po më thu propagandis mu, po rren. Qatë të thashtë të shpore? Ti sa po lexuat më bëgohë? Edhe... Po adi të është mendimi jëtë, ti si e pronori drejtë... Ti sa po verë këndërshtime me përjetën ma jëtë? Se nëse mos mërëme në personale. Pra ndaj po, për te personales, ardhja, dalja në kësi situate, pra ndaj mendoj, edhe PC-ki këtë natë për tretë dhe përfundimtare, kërë erë dhe thashtë një parti që është partia dytë opozitare në Kosovë, për të këja, dul me një deklarat super të matër. Cilën? Shtetënore, ma herët e patë para se morë një diqka... Shpëdas për dëkës, dhe dëkës kanë reaguar të një. Jo, kanë reaguar dikush nga ta që tha ma herët për ato për Zveçan. Edhe pastaj për këto këtu. Ku është pojenta këtu, që ka duat them? Nuk duat ja për zëdhënë se nësë një partije politike. Për te asoj shka mendojnë Halili, që po shkrysha unë, po më thej ka ma njuka diqka. Oshtë e rëndësishme me kuptu, që në qovëse të ndodhë një sul i këtil, si pas gjitha gjosave potencialisht mbi 90% i strukturave dashakësia të kësoj republike, e që ato nuk janë nga Hondurasi, Zimbabwea dhe ishujt Faroe, po janë sërbe. Me një gjumë më të sakt, vetëm një gjëllë, të lutëm, ndjes. Me një gjumë më të sakt mund do të thoshe shembul. Ti mund do të mos pajtosh, më mund se unë se kam drejtën të akim... Po mirë të po bashkë bisedojmë, debatim. Po bashkë bisedojmë, po. Ti mund thuash... I konvenon Serbis një situatë të tjo. Mbi 90% të situatës. Jo, e i konvenon Serbis, kjo i konvenon Serbis, destabilizimi Kosovës, krijemi një situatë të tjo. Po, e kuptoj. A zbatë të tonë, se du të korekt me që. Jo bre, po gash. I konvenon Serbis, ama ka bu Kolumbia. Ose Rudezia. Ok, në regull, po. Në regull. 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 Në regull.